Sí, Galuas. Sí, ya ni me está en ahora news. ¿Cómo estás? Monta. Yo fundas. A ni ni pyetje kam. Asi pyetje. Mund të jeni prononcim për komisionin e jo si ja se për komisionin për masakrën e Tivarit. Nuk mundesh? Jo mundem po s'dua. Po një pyetje ishte. Po pse s'ta s'dua? Lëmës. Faleminderit. Lutem. Hajde prap. Erdhi deputeti, erdhi deputeti, erdhi deputeti, erdhi deputeti, erdhi deputeti, erdhi deputeti. Erdhi prap deputeti, kërkon qytetin dhe fshatin, umbi 4 vjet i shkreti, erdhi se mbaroj mandatin. Erdhi prap deputeti, kërkon qytetin dhe fshatin, umbi 4 vjet i shkreti, erdhi se mbaroj mandatin. Ik tash ti mos më zë rrugën. Jo, në rrugën nuk ta zë, po një përgjigje. Nuk t'ja përgjigje, se s'kam dëshirë. Ç'po ndodh me komisionin për masakrën e Tivarit? Dëshirë. Je në qytet si në qytetar. Por ndryshe shkon kooperativ. Të lutem një përgjigje për komisionin e hetimor të Tivarit. Taksiat e këtë që s'ke bëu. Do na jepni një përgjigje lutem? Jo, pra thash jo, nuk kam dëshirë. Thjesht ç'po ndodh deri ku kanë arritur hetimet. Nuk kam dëshirë, më detyron dot të kthej përgjigje. Po është e drejta ime, është e drejta ime. Jo, është e drejta, është e drejta ime mos përgjigje. Mik tash edhe mlera. Zgjedhun se ku ja jap informacionet nëpërmjet kujt? Nëpërmjet teje jo. Sepse nuk ke nivelin e dur, nuk ke asnjë as edukatën qytetare për këtë punë. Nuk e ke. Po unë s'po vi si qytetar, po vi si gazetar. Po më vjen keq, ai që të paguan se gazetar bën gabim, se do të jesh parë qytetar pastaj gazetar.